Allahu Azza wa Jall është betuar në fikun edhe në ullirin, edhe ka thonë pasha fikun dhe ullirin. Këto dy bim janë të veçanta o musliman. Sa të veçanta qaq sa Allahu Azza wa Jall është betuar në to. Njani prej imamave të parë të muslimanëve ka thonë nuk ka pemë e cila ju përngjan pemëve të xhenetit se sa fiku. Shif, do më thonë, hurmën e keni parasysh, ose edhe një pemë tjetër, ndodhet që është e shishme, e mirë po duhet m'ja hjek bërthamën për me mujt me hangar. Kjo hahet e tëra, komplet. Përveç kësaj pjese këto, mirë po kjo i takon trungit, për ndryshe kjo hahet e tëra, edhe hahet pa e përzime kur gja. Imami i cili ka jetuar në Medinën e Rasulit a.s. ka thonë, kjo pemë ju përngjan pemëve të xhenetit. Allah na baf për atyre që han prej pemëve të xhenetit. E jemi asad është musliman, me thonë që Allahu Azza wa Jall është betuar këta në fikun edhe në ullirin. Me këta ka kallëzuar Allahu Azza wa Jall se fiku edhe ulliri edhe venet në të cilat banë këtë dyja janë të veçanta të Allahu subhanahu wa taala. Mirë po për neve çka do me thonë kjo? Për neve do me thonë kjo musliman, përderisa e din që Allahu Azza wa Jall është betuar ta, atër provo me hangar prej tyre. Je i smut, ha, Allahu e baf shërim. Je i shëndosh, ha, Allahu baft që gjithmonë t'jetash i shëndosh. Mirë po si vlerësim i fjalës Allahu Azza wa Jall, ha prej këtyre dyja sa që t'kesh mundësi. Edhe lutë Allahun Azza wa Jall me ba shërim, me ba shëndet për muslimant. Edhe Elhamdulillahi Rabbil Alamin nuk janë që janë shumë shtrajta, edhe gjinën në venet tona, Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Ma bane halal, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.